Futbolistët kuqezi janë kthyer në motivuesit më të mëdhenj, jo vetëm për brezat më të vegjël që luajn futboll, por edhe për ekipin kombëtar A të vajzave që në shtator nisi rrugëtimin në edicionin e ri UEFA Nations League për këtë kategori. Dy kombëtarët patën një takim shumë të ngrohtë në miqësor. Kuqezinë u vizituan nga disa prej vajzave të kombëtares, teksa të pranishëm në këtë vizitë ishin edhe presidenti i Federatës Shqiptare të Futbollit Armand Duka, sekretari i përgjithshëm Ilir Shulku, stafi teknik i kombëtares A të djemve, me në krye trajneri Silvino dhe trajneri i kombëtares A të vajzave Armir Grima, si dhe antarja e komitetit ekzekutiv Anila Basha. Kreu i FSHF-s dha një mesazh shumë të fortë për djemt dhe vajzat e ekipit ton kombëtar, duke pohuar se jemi një. Rezultati i neshjes me Çekin realisht na ka lumturu gjithë dhe ka lumturu edhe gocat e kombëtares, ka lumturu çdo shqiptar, jo vetëm vetëm ato që janë vërtet tifozë të theku, por çdo shqiptar, sepse ne e duam shumë kombëtarin, duam kombëtarin, duam fanelën, pavarësisht se kush e vesh atë. Dhe për këtë jemi këtu, pra që ne jemi një, edhe gocat e kombëtares, edhe çunat dhe gjithë bashkë jemi një për një qëllim. Për një qëllim të vetëm për ta realizuar, për të zhvillu sa më shumë futbolin Shqipëri. Një atmosferë shumë e bukur mes dy ekipeve kombëtare. Në fund të dy ekipet bën një foto së bashku, ndërsa vajzat tentuan të shënojnë gola portierit Etrit Berisha.